Mirëmbrëma të ndruar të shikues të emisionit Adria Sport. Jemi sonte në emisionin ton të përjavshëm, ku do të flasim rreth kampionatit ton kombëtar dhe rreth ecurisë, si edhe ndeshjet që sapo janë mbyllur, ndërkohë nuk do të lëmë pa përmendur edhe ndeshjet e javës të vazhdim. Për të folur dhe diskutuar rreth këtyre javëve që kanë mbetur dhe ndeshjet që sapo janë mbyllur, kanë ftuar në studio Fajzar Bangal, sulmuesin e ekipit Totës. Mirëmbrëma. Buongiorno. Gazetarin Lonida Musaj. Mirëmbrëma Lonida. Mirëmbrëma. Si dhe kolegun tjetër Drilon Xhepollar. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atë pa humbur kohën, fakt do ta nisja me një të bëj një rezume të javës sa po është mbyllur, duke pasur se kemi pasur edhe disa surpriza, ku më kryesor më e rëndësishme është ajo ndalesa e Partizanit, që do thotë lëmtimin e titullit. Ndërkohë që do flasim edhe për ndeshjet tjera të cilat janë luajtur, ndërkohë do t'i përmend edhe rezultatet e javës sa po mbyllur, ku Flamurtari ka barazuar 1-1 me ekipin e Partizanit, ndërkohë që Skënderbeu mund dhe themi deri ku fundos Tiranën. Një pikë shpresë e Teutës fal golit e Fajzalit ndaj ekipit të Gjirokastrës, ndërkohë që Atleta ka pasur Kuksi me korab 1-3 dhe Laçi me Vllaznin me rezultatin 3-0. E doja ta nisja nga Xhepollari, në fakt jo shumë gjatë rreth temi asaj çfarë ndodhi, por edhe vetvrasjes e Partizanit sa i përket luftës për titull. Me barazimin e arritur ndaj Flamurtarit, Partizani në farë mënyrë i dha lamtumbirën titullit, por Partizani e humbi titullin 2 javë përpara që në ndeshjen me Kuksin, momentin që nuk fitoi përballë një kundërshtari direkt. Në atë moment Partizani humbi titullin, ishte në garë, por priste nga të tjerët. Në momentin që ti nuk arrin të fitosh ndeshjet vetë, s'kesi të presësh nga të tjerët. Pra Partizani e përjashtoi nga gara për titull, pasi u përjashtua vetë. Ndërkohë Skënderbeu arriti një fitore tepër të rëndësishme dhe jetike përballë Tiranës, një kundërshtar shumë i vështirë që përballë ekipeve të mëdha shndërrohet dhe zhvillon një futboll mjaft cilësor. Pavarësisht pozicionit që ka renditur, gjithmonë ka treguar që është një ekip që përballë Tiranës, Kuksit, Skënderbeut, ekipeve të mëdha gjithmonë jep më të mirë në fushë. Në ndeshjen me Skënderbeun ndoshta edhe u penalizua sepse një pikë e meritonte. Nga ana tjetër Kuksi pati një ndeshje të lehtë përballë Korabit që edhe pse psoi gol. E psoi golin, nisi në disavantazh, Korabi shnoi ndoshta golin më të bukur të javës. Më pas situata ndryshon, Peish një triplet dhe ishte një ndeshje relativisht e lehtë, pasi Korabi nuk ka asnjë objektiv dhe ndoshta ai gol mund të themi që ishte rastësor. Gara për titull duket se do jetë ndërmjet këtyre dy skuadrave, Skënderbeut dhe Kuksit. Kam përshtypjen që do vendoset të javë ku Kuksin e shoh më të favorizuar. Sa i përket ekipeve të tjera, theksojmë që gara për mbijetesë është e ashpër, mes 4-5 ekipesh që luftojnë, diferenca shumë e vogël mund kapësh Kupat e Europës, vendin e 4, pra që pa bërë llogarinë e kupës dërgon në Europë, por mund bien edhe një kategori më poshtë. Teuta mori një pikë me shumë vlerë në Gjirokastër përballë një kundërshtari të vështirë, një fitore do ishte shumë e rëndësishme për Teutën, ashtu si shkoi ndeshja, pika ishte shumë e rëndësishme. Pasi mund të largonte nga gara direkt luftëtarin, ndërkohë që u largonte edhe nga mbijetesa. Pra një pikë shumë e rëndësishme në një ndeshje të luftuar nga dy ekipet, ndoshta situata në fund më pëlqeu ndërmjet tifozëve. Nuk u kuptuan reagimin e tyre ndaj atë tradicion të mohon, duke qenë se kemi edhe futbollistin të Utës Fajzal në studio dhe mund ta diskutojmë më vonë. Mosaj, duke parë temën e këto rezultate që sapo përmendëm, cili është rezultati më surprizë? Logjikisht është Partizani, por edhe temi Tirana me humbin apo dhe Vllaznia, që në humbje tjetër fut në garë për mbijetesë. Po Tirana deri diku pritej që të humbte për shkak se luante përballë Skënderbeut që është kampion fuqi dhe është një skuadër shumë e konsoliduar, ka përshtypjen nga të gjitha skuadrat e tjera të kampionatit tonë kombëtar. Pra Tirana ishte futur në fushën e lojës për të luatur bllofin, le të themi. Le ditë si të dilte, pra nëse merrte një barazim ishte maksimale për të. Ndërkohë që Skënderbeu në anën tjetër kërkonte me çdo kusht që të siguronte një 3 pikësh për ta mbajtur ende në lojë për titullin kampion. Rezultati tjetër surprizë do të thojë që ishte ai Vllaznis me ekipin dashur. Një rezultat kam përshtypjen jo shumë i drejtë, duke marrë parasysh faktin që këto janë shumë i drejtë në nga çfarë u dha në fushë apo ndoshta edhe nga faktorët jashtë. Jo, nga faktorët jashtë kam fjalë, se ajo që u dha në fushë kam përshtypjen se nëse ka pas diçka që nuk shkonte në fushë atë duhet të ishte për publike. Pra nësë kemi parë gjë që latë të dyshojë në pushën lojës, ndërkohë që të kemi për qatë plasin. Ideja është që e kisha fjallën... Vllaznia e pa imponuar. Po, ideja është që Vllaznia është Vllaznia, ndërkohë që... Po, nuk është se ishte vetëm kjo ndeshje, pa
Vllaznia e pamë edhe një javë më parë me Shiko, Vllaznia ndoshta është në ujet e qeta dhe mund të luajë pa dy skuadrat legjendare të kampionatit kombëtar të futbollit është Vllaznia padyshim dhe Flamurtari janë dy skuadra le të themi legjenda të kampionatit kombëtar përfshi edhe skuadra të tjera siç është Tirana, Partizani po edhe Tirana më tituar gjithsesi Dinamo nuk e kam fjalën për tani. Këto dy skuadra asnjë nuk kanë gjetur qetësinë vetvete. Unë kam përshtypjen në shkak menaxhimi jo i mirë të dyja skuadrave, sepse skuadra e Flamurtarit unë 5-6 vitet e fundit që unë mbaj mend që kam ndjekur me interes shumë të lartë. E shoh që një skuadër që me shumë pretendime në fillim të kampionatit, po, nis me pretendime, blen lojtarë shumë të mirë, lojtarë cilësor, ka rroga të majme, ka staf të përkushtuar, staf me emër, le të themi jo staf sikur. Po, me specialistë shumë të mirë. Dhe vjen puna pastaj, shoh në ndeshja ata degenerohen si skuadër. Dhe vin arrin një pikë pastaj që, oh, ku po shkojmë? Jo, ka pa këtu pastaj fillon të gjejnë ku qëndron, ku fshihet lepri realisht pra. Pa skuadra Flamurtarit një ta gjendë edhe me skuadrën e Vllaznisë, dhe skuadra e Vllaznisë. Keq menaxhim total i bashkisë, aty presidenti që e menaxhon deri diku me disa përqind të aksioneve, por problem pse nuk ndodh ky problem për skuadrat e tjera. Skuadra e Kukësit një rast tillë kishim edhe me Tiranë, një penalti dyshim në Korçë. Jo, më pas ja lëm pjesën e gjykimit dhe le të merren specialistët dhe fushën. Jo, duke qenë se thashë që kishte faktor të jashtëm, faktor jashtëm do mund të ishte dhe apo jo. Patjetër, por Leonida ka drejt në fakt për këtë që thotë ke Flamurtari, nuk është sezoni i parë që Flamurtari është në këtë situatë. Flamurtari është në këtë sezon, nuk harroja edhe Vllaznia në fillim të martën futbollistët kanë lënë stërvitjen, kanë bojkotuar stërvitjen e pasdites dhe kanë deklaruar pas një bisede me shefin e klubit Flamurtari Ardi Beari, në rast se nuk marrin rrogat e prapambetura, pra janë rroga që nga dhjetori nuk janë paguar. Ata nuk vetëm janë rrogë që muan ishte ajo dhjetor. Patjetër, dhe nuk do jo që s'do shkojnë më stërvitje, por do bëgëtojnë edhe dy ndeshje të fundit të mbetura të kampionatit. Pra kjo është një vetvrasje që bëhet. Jo, kjo përveç se një kjo është një deklaratë, kjo është një alarm. Kjo është një i këmbar në alarmi për gjithë kampionatin shqiptar. Nuk është ja pasur jo pa rastin e Besës. Besa ka vajs. Ndeshë fund me Tiranën. Po nuk çdo problem këtu ato, ne kemi folur shpesh herë në këtë studio dhe kemi trajtuar gjerësisht këtë situatën e klubeve shqiptare. Pra e mira të mira vesh edhe për mendimin tim si gazetar që unë shoh për së largu dhe shumë i ftohtë ta bojkotojnë lojtarët e Flamurtarit. Ta bojkotojnë pra që të bëjnë shembull. Bëjnë shembull që mos ti mendosh të marrësh shembull. Ata nuk e diu do marrëshën, po vetëm që kafsh pastaj, po ideja është që në përgjithësi po federata ku i ka veshta. Po kjo asë, po do të thotë për ditë të federatën kurse po ndihet. Po zotri, që në fillim federata duhet marrë masat paraprake. Sa lojtar ka Teuta? Ka kaq lojtar. Gjithë lojtarët me sa pak ka? Sa ka Bangali, sa ka Magani, sa ka Vendita, sa ka Moçka, sa ka Ryste Moxha. Pra i ka ky president të ardhur për të mbuluar një vit me paga lojtarë që i kanë tiarën diçka se janë lojtarë që marrin pagën nga bashkia. Maksimumi po nuk është çështja ku ai nuk ka për të Teuta pa marrë shans se të se marrë ekipën nga bashkia marrin. Qofse do të dish ti Teuta është një ndër skuadrat që paguhet më rregullisht përveç se 2-3 ekipeve të tjera. Dhe ne këtë e dim, vonohen apo zbonohen pagat i muaj apo dy muaj, po nuk ka pasur probleme me pagesën. Po, nuk ka, Teuta realisht presidenti i Teutës shquhet për këto, nuk i paguan lojtarët rregullisht, e para dhe e dyta ka një gjë shumë të mirë si president përveç të tjerave që nuk i ndryn trajnerit. Në Durrës punohet shumë rahat, e ka thënë Magani, e ka thënë Starova, e ka thënë Liga, e ka thënë shumë trajnerët, nuk e them vetëm unë. Ndoshta bëna punon me ekipin e Teutës punon më qetë dhe s'ka nuk ndryn presidenti i Teutës nuk ndryn në të tilla raste. Pra është trajneri ai që vendos se kush do të fushën lojës dhe kush do të qëndrojë në parkin. Pjesa tjetër pastaj është nuk është si presidenti i tjerë. Presidentët e tjerë s'ka pasur probleme të tjera, po gjithsesi. Po presidentët e tjerë diktojnë, presidentët e tjerë diktojnë formacionin. Presidentët e tjerë do të fillojnë nga gjici i Kukësit. E di unë shumë mirë atë punë. Prandaj është në vend parë? Nuk e di ku është. Jo, e dim gjithë. Po pa matra pas ligjet që po dalin çdo ditë, apo si quani këto? Fal, është si është sezoni i parë. Ti jemi objektivin atë që. Jo, po duhet të marr sezonin, pa që ndodhin këto. Ku? Është vitin pas që ndodhin këto matra pas ligjet apo? Ja, matra është i qartë fare, është i qartë vetëm të rradh po bën. Kemi pasur ka pasur edhe nga eksperiencat më pashme që raste të tilla. Po të mos lëmë një anë dhe futbollistin e Teutës Fajzal. Fakt duke qenë se edhe nuk flet shumë mirë shqip ose më saktë vetëm kupton.
do të fisim italisht dhe të marim pak një opinion rreth ndeshjes me luftëtarin, duke qenë se ishte protagonist kryesor. Mirë, po përkthehet e pasaj që ta marrë vesh publiku, se në gjithë gjithë din italisht. Patjetër. Fajzal, në lutem me partitë kontro luftëtarja e Senjata e vetë prezo un punto. Però come l'hai visto la partita intanto che eri giocatore, hai giocato come riserva però hai segnato. E poi alla fine quel confronto con i giocatori e i tifosi. Ma è stata una partita equilibrata, cioè è stato deciso da due episodi, perché il rigore che abbiamo fatto noi era da evitare perché finiva scoperto. Era il rigore? Vedendo in televisione sembra di sì, però anche il nostro difensore dice di no, che non l'ha toccato, però per la dinamica sembra rigore. Però senza quei due episodi finiva 0-0 secondo me, però siamo stati bravi subito a pareggiare la partita, che il punto era importantissimo e tutto. Poi a fine partita, subito dopo il gol che abbiamo segnato due minuti dopo il recupero, hanno lanciato i tifosi sopra la nostra panchina, hanno lanciato la bottiglietta e il mister, così, visto che gli è arrivata in testa, ha reagito. E poi da lì è successo tutto il casino tra giocatori, così. Però io non ho capito bene cos'era. Atë, i pyetur se si e pa ndeshën, duke qenë se ishte protagonisti kryesor i atij takimi me golin shënuar, Faizal thotë që ajo ndeshje u diktua apo vendosën nga dy episode, dy raste, që ishte penaltia e shënuar, edhe pse thotë ndoshta mbrojtësi nuk e pranon se ishte penalti, por duke parë pamjet filmike edhe dinamikën e zënës është ishte penalti e drejtë. Kjo tregon që ka gënjur mbrojtësi. Ato të flasim me mbrojtësin. Ndërkohë Faizal po flet për opinionin dhe mendimin e tij. Ndërkohë që rreth ndeshjes ishte bazimi ishte rezultati më i drejtë duke pasur se si shkoi e gjithë ndeshja dhe takimi. Sa i përket rastit në fund problematikës që kishte mes trajnerit dhe tifozëve dhe lojtarëve të Gjakasit, shpresoj se trajneri i erdhi u godit me disa herë nga shishe plastike, ndërkohë që trajneri për inerci ndoshta va ka kthyer mbrapa dhe ka godit edhe tifozët, dhe nga aty nisi gjithçka. Por që gjatë gjithë kohës kishte provokime ndaj trajnerit dhe ekipit. Però, in fine partita era un episodio con Lamce, che intanto si buttava e restava... Sì. Perché è successo al 91esimo che ha preso un fallo, è stato giù un minuto, cos'è? E quando l'allenatore loro della Luftetari gli ha detto tirati su, perché sennò se entra il massaggiatore sono 30 secondi d'obbligo. Se entra, sì. Allora Lancia si è tirato subito su, che diceva stava male, così invece si è tirato subito su. E quando ha pareggiato, mi sa che il secondo nostro mister è andato da lui, da Lancia, e hanno litigato, però non ho capito bene cosa è successo, perché gli ha detto di devi stare su così e non fingere. Ndërkohë për rastin e Lamçit, i cili mbas minuta shtesë, mbas një fallo të marr, qëndroi shtirë për rreth 2-3 minuta, duke më saktë duke ushtirur, sipas duke ushtirur që ishte dëmtuar, dhe ku i thotë rënë ngrill sepse po hyn në mjekët, përveç kohës që je kishte ndruar shtirish, thonë 30 sekonda të tjera, vetëm atëherë u ngrit, domethënë mbas i tha trajneri. Ndërkohë pas bazimit, zemra sa njëri, Dervishi ka kërkuar sepse llogari sepse çndron shtrirë, ndërkohë që kemi luajtur të bashkë, aty ka filluar ngjitje edhe me zemrën e shkëndë dhe me Dervishin. Abbiamo preso pure, Teuta ha preso un punto che forse vuol dire salvezza. Il gol era tuo. L'impressione oppure la gioia di quel gol? Ma la gioia è stata tanta, infatti tutti i compagni siamo abbracciati tutti perché sapevamo che era un punto importantissimo. Perché sapevamo che là ci vinceva, cioè non io lo sapevo visto che nel riscaldamento me l'avevano detto che là ci stava vincendo già 2-0 e robe varie, quindi dovevamo ottenere questo punto e poi arrivare all'ultimo secondo, così ci dà anche morale per questa partita che viene con Vlasnia. Per gëzimin e golit dhe pikës që mund të jetë mund të përkthehet dhe shpëtim, duke parë se janë vetëm dy ndeshje dhe ka tre ekipe, këto ka tre ekipe më pas, shpo që gëzimi shumë madh, gëzimi golit dhe ajo u padhën fush nga përqafimet apo dhe takimet në letarët e trajnerin, duke qenë se unë e di atë se Laçi po fiton 2-0, pasi ishte në nxemje dhe mos anë, i kanë thënë tifozët që po fiton Laçi 2-0 dhe duhet mëse zbani pikë. Ja arritëm dhe ishte themi për të mbajtur më një pikë që mund të furifus në lojën e Vllaznin, që ne e kemi shansë dhe më shumë dhe ne për të shpëtuar. E më motivoi Bangalin ai lajm i hedhur që vinte në Laçi? Ti ha dato quella notizia che hai preso, che Laçi stava vicino per 2-0, ti ha dato più forza? Sì, ovvio, perché cioè, sai che in quei momenti non puoi perdere quella partita perché
perché sennò si metteva in una situazione difficile, visto che là ci venivano gli stessi punti nostri. Cioè io lo sapevo perché ero nel riscaldamento, quindi quando sono entrato e hanno segnato loro, cioè, secondo me ci ha dato anche motivazione, perché sapevamo che dovevamo pareggiare a Milano. Să ce patrușim ce po, pasi duke qenë se e dia që po lashe po fiton të ne ishin duke bazuar dhe të moment, me gjitha pëse pësuan golin në fund dhe pas pësimit të golit, më dha një motiv shumë më tepër duke qenë se duhet meni pëse zbën një pik dhe ishte detyrueshme që të merrni më atë barazim që të mos jeni më shumë mundësi lashe të në afrosh. Atë doja duke mbyllë me Bangal të ktheja pak vëmendjen tek kolegët gazetarët pak në Leonida dhe Ndërlonë duke qenë se kanë djekur dhe për arsye të tja. Leonida, të uta merë një pik e cila vlen, si edhe si pas Fajzal vlen shumë dhe pa dushime dhe si pas nesh. Por, duke parë dhe kalendarin, Vllazni dhe Lashë, si e shikoni situatën e ekipit? Të ekipit të utës? Pa dushime të utës. Shiko, të uta nuk është se ka për një sezon të shkëllqyre këtë vit. Pavarësi se shumë skuadra kanë qenë në nivelin e të utës. Kemi parë një të utë, unë ja kam bërë në duke edhe trajnerit Magani për mënyrën se si e menagjon ose skuadrën në fushën e lojës. Unë kam parë një të utë dhe me që se jemi në javë të fundit, duhet të trajtoj edhe qik pjesën se si është luatë u futboli i ekipi Dursak. Të utë aga është futën në fushën me një ekip shumë të konsoliduar, po me një ekip që i ka munguar historikisht në këtë kampionat goli. Në shetë sulmosi kësar? Nuk e di nëse ka pas një sulmus kryesor i cili mund të tërhiqte skuadrën, si kurse është Peq tek Kuksi apo Sali në krahun tjetër. Te Kubanti, te Partizani. Pra janë disa lojtarë që e nxjerrin golin e Hiçi. Ky lojtar Teutës i ka munguar. Dhe mënyra se si ka luajtur Teuta ka qenë e tillë që Teuta nga çfarë shofu nga kabina e transmetimit, kur unë e transmetoj këtë ndeshje, unë e shoh shumë sigurt si skuadër. E shoh që nuk rrezikon. Dhe e them me shumë sinqeritet. Shoh që nuk kapson gola, si nuk rrezikon. Nuk ka psuar gola. Teuta nuk ka psuar shumë gola në krahasim me kampionatin e parë, nëse ti bilanc. Jo, Teuta është më keq duke ti mos e shikon ndeshjet 4-0 dhe 3-0. Unë po them në përgjithësi takimet. Pra Teuta është mundur edhe kur është mundur me rezultatin 1-0. Teuta është mundur edhe nga Korabit, nga Korabi në fillim fazën e parë. Dakor, duhet të theksoj se Teuta ka pasur probleme këtë sezon, e ka nisur mjaft keq. E kam fjalën për përgjithësi. Në përgjithësi, pra është një skuadër që nuk të trem kur është kundra sulm skuadra kundërshtare. Është një skuadër që ndërtuar keq në mercatun e verës, pas largimit të trajnerit Magan, u larguan edhe disa futbollistë cilësor apo. Dhe kjo ndikoi pjesëmarrja në Kupat e Evropës, ekipi nuk arriti të bënte atë fazën dur përgatitore pas pjesëmarrjes. Pesë trajnerë deri në ardhmën e Maganit. Shikoj, tani çështja e trajnerëve këtu është bën mot që çdo humbje përgjithësisht i mban trajnerin. 2 muaj pesë trajner, 3 muaj. Ora dakord, nuk është puna se tek Teuta. Un po them kam në kontekstin në përgjithshëm, nuk është problemi këtu. Ne shohim si s'marrin shembull nga anglezët. Ne nuk duhet të shpikim gjëra jo. Ne duhet të marrim shembull vetëm nga shembujt e mirë, mos marrim shembujt e këqij. Wenger ka 20 kusur vjet tek Arsenali. Fergusoni 25 mbyllë tek Manchester United. Pa, janë trajnerë legjendë, nuk ka patur Fergusoni sezone të dështuara pa fund. Ka patur edhe 7 humbje rrjeshte. Edhe 3 humbje në Old Trafford rrjeshte. Që të mbahesh 3 ndeshje në Old Trafford, por ata nuk shohin më me sy. As tifozat se ka presion të madh tifozëria atje. Nuk është si këtu te ne që tifozët po ndeshja të shkallë stadiumin po deri dil për jashtë mos shoh më këtë vërdall. Nuk ka kështu në Angli, bëjnë ligjin tifozët. Jo vetëm në Angli, edhe në Itali, ti shikoj tifozët e Interit, marrin vendimet, po atë bojkotimin e ndeshjeve kanë dorë ata se marrin çantat dhe ikin pa, po problemi është marrin vendime më drilon. Janë në Liverpooli ka një përqindje të madhe të aksioneve kanë tifozët dhe këtë nëse ata nuk e miratojnë një blerje nuk bajnë mënyrë, nuk blihet tifozët, nuk blihet lojtari nëse nuk e miratojnë biletat, për shembull, një shembull me Liverpoolin që kërkoi, venduan që të rritej çmimi i biletave dhe tifozët deklaruan që në rast se kjo ky vendim miratohet, atëherë ata do bojkotojnë ndeshjen, ata mbarojnë pjesën aty. Po, po është vërtetë ajo që driloni. Pra ta mbarojnë, pra ishim tek Teuta se Teuta tani ti bëre pyetje konkrete dhe tani do dalte pyetja konkrete që ka dy ndeshje, një e ka me Vllaznin dhe të fundit e ka me Laçin mos gaboj apo jo. Janë dy skuadra të cilat janë
nuk po them as më lart as por se nuk jam unë ai që bëj analizën e thurisë së skuadrave, po janë dy skuadra që janë pak a shumë në nivelin e Teutës. Nuk e di a jeni dakord deri në këtë pikë dhe rrezikon Teuta. Aman, mua nuk do mvite fare keq nëse në pozitat që Teuta është aktualisht dhe do binde në kategoria. Pse nuk do mvite keq? Nuk do mvite keq për arsyeën e vetme sepse jo se si ka menaxhuar situatën deri tani. Po ka akoma topi në fushën e saj. Dhe mund ta menaxhoj lojën si të doj. Pra mund të fitoj me Laçin. Vaznin ndeshën. Po fitoj edhe me Laçin. Pra ka ndor situatën Teuta. Dhe realisht nuk do mbite keq nëse Teuta do të dështonte këto dy ndeshje, atë nuk qeka për kampionatin. Kurse mund do dy skuadra që kanë në nivelin tat, në njëta më pak në kualitet, më port në kualitet. Nuk është çështje e kualitetit, në këtë rast është shpirti i skuadrës kur vjen puna për shpëtim, kupton? Nuk ka më pasaj kualitet edhe kështu. Kualitetet i bëjnë në ndeshjet decisive, këto nuk janë ndeshje decisive, këto janë fund kampionatit. Tash shtyhet si ta shtym. Ideja është ta marrim me dhunë edhe një tre pikësh. Nuk ka të bëj kualitetet, nxjerrim ndeshjet pas, jemi në finale të Champions League, tash vërtet në dy ndeshja kështu është. Vërtet vetëm kjo, edhe në dy sezonet e parë Teuta me Apolonin në ndeshjen e fundit ka shpëtuar domethënë. Megjithëse nuk kam përshtatur që është pak më është në ndërkohë situata në këtë moment është e favorizuar nga kalendari, duke qenë se është nga kalendari ka 2 pikë në avantazh. Po dhe ka qenë se do të bashkë me Skënderbeun apo me Kukësin që vërtet e pretendojnë kampionatin, atë do të rrijë do të thosh ah kujdes tani se je dy. Minimalisht është ndeshja me Vllaznin, ndeshja e parë. Është një ndeshje që fitoria nuk duhet diskutuar, duke parasysh Vllaznia po kalon një moment keq. Faktori fush. Faktori fush ka nevojë për mbështetjen e tifozëve, sigurisht që duhet jenë shumë në shkallë të stadiumit. Por të ulë. Gjithsesi ka munguar këtë sezon. Ai ka munguar të flasë për tifozët më mbrapa unë. Është shumë e rëndësishme, tifozi duhet të jetë prezant në shkallë të stadiumit. Gjatë gjithë këtij sezoni Teutës i ka munguar, janë të vakët, nuk e përkrahin ekipin. Nuk e di pse është kjo lloj pak nëjësie karqëti ekipit. Tani, mundësit e Teutës ka që anë edhe një sezon më parë kur mori pjesë në Kupat e Europës në kërse stadiumi ishte plot. Pra, në i farë mënyre duket sikur e neglizhojnë, nuk e ndjekin, nuk bëjnë tifo për ekipin. Nuk ka një organizim më drilon. Në fakt, duhet të ishte pak edhe Faisal, duke qenë se shlota dhe themi ka e kanë djena që i peshën kërë që s'ka pas tifozve. Duke qenë se vinë nga Italia. Faisal, a i firmatu në kontratë kon Renovato, kon Atalanta, ma e da un po ke sej kua. Da quanto sei che giochi con Teuta, i tifosi, quelli di Teuta, che per te, come, che è il problema che non sono allo stadio, non vengono, non supportano la squadra? Quello non lo so, sinceramente, però me lo sono mai chiesto perché è una città con 200.000 abitanti, è la seconda città più grande dell'Albania e vengono, non lo so, 1.000-1.500 persone, non è al massimo, perché io sono di Bergamo che c'ha 200.000 persone, come a Durazzo vengono 25-30.000 persone allo anche stadio. Mille, quindi non lo so, magari c'è mancanza di appartenenza alla squadra, non c'è abbastanza. Non lo so, e magari la squadra non trasmette il valore della città, però non lo so, essendo qua da poco, però non l'ho mai capito. Nuk është se ka, nuk ka tifos, me gjithë se sot rrimvin rrët 1.000, edhe 1.000 nuk është se janë, po gjithë se si. Duke qenë se vin nga një qytet si Bergamo, që ka rrët 200 banor, parësat Durrësi, atje dhe sot mbushet një stadium minimum me 25.000, 30.000 tifos, ndërkohë që këtu është maksimumi i numër që ka në 1.500. Ndoshta dhe ekipi apo edhe skuadra nuk arrin që të shpreh vlerat apo të jetë simboli i këtij qyteti, por gjithsesi numri shumë i pak dhe nuk e përkrahin ekipin. Parliamo anche del tuo contratto, perché anche due partite sei qua, no? Sì. Per contratto che hai. Se ti fanno un'altra proposta per restare qua, resti oppure vedi le altre occasioni che ti... Ah, sinceramente io mi sono trovato bene qua, dentro il campo, con i compagni, alla fine come città sei sul mare, cioè, si mangia bene, sono vicino all'Italia, quindi non è problema di tornare, non ci sarebbe, però per fare le cose si fanno sempre in due e bisogna parlare prima di decidere. Cioè, io però mi sono trovato bene. Duke qenë se kontrata e bërë, basë në dy ndeshje se dhe Faisal, do më të largohet nga ekipi Teutës, pasi
kontratash të tillë, që vazhduan nga Atalanta dhe dia më parë ka rinovuar kontratën për 3 vjet me ekipin nga Bergamo. Shpresoj që nëse do kisha një mundësi apo do më jepësh një shans pasi kontrata të tillë bën ndonjë me dy palëve, dhe vetëm nga njëra. Unë thot ndiem mirë në Durrës, në fushë me lojtarët dhe me qytetin. Jam edhe fatalist dhe është qyteti i bukur në Medet. Po gjithsesi do të flitet me lojtarët pasi edhe ato që vendosin. Ky shpreh dëshirën që të rrjedhë për një sezon të ardhëm në Durrës. Po. Thonë një gjë një gol më shumë kam vështirë. Ai ta gazet dikon që deri fare ankon anche gol più, perché se resti sei un attaccante. A parte proprio come squadra quest'anno che abbiamo avuto difficoltà a segnare, perché io sono quello che ha segnato più gol e ho fatti 4 per dirti, ho sempre giocato da trequartista, centrocampista più che attaccante in quasi tutte le partite. Quindi è proprio un problema secondo me di squadra, che secondo me se risolviamo quello magari poi segniamo di più, perché l'anno scorso tipo sentite Magani ha fatto 8 gol, Musta 7. Quindi è proprio la stagione che è andata male, non è questione di... Domani, è sezoni che non ha shkuar mirë, sezoni che non ha shkuar mirë dhe është problemi squadrës, duke qenë se ekipi ka shënuar shumë pak, dhe unë jam gërshënues me 4 gola, dhe duke qenë se kam luajtur si trequartist dhe jo si sulmues i parë. Edhe shumë ndesh ka qenë... Po, e kemi parë shumë pak Bangalin pavarësisht se kur erdhi atë... Erdhi në shumë bujë, në fakt, kur... Erdhi në shumë bujë, po kemi parë shumë pak fushën e lojtë, pavarësisht se në sytë e mi të paktën është një lojtari kompletuar, për kampionatin shqiptar shumë i mirë. Qa ka bërë Vakin që nuk... Lenin të di që kënda se Erivato, Erivato unë gjokatore buono che può fare per la teuta, però ti abbiamo visto poco in campo. E secondo lui tu sei completato, hai delle qualità, ma che è successo che non entri in campo, non giochi? Ma l'andata ho giocato quasi tutte, al ritorno più che altro ho avuto il problema che il mister ha iniziato a giocare col 4-3 e quindi ho cambiato il modulo e lui mi voleva provare da centrocampista, però giocando centrocampista io faccio fatica, ho sempre detto. Quello. Fezato që në fazën e parë, më saktë në 2016, kam luajtur përfshirëse të gjitha ndeshjet, por që ekipi kishte probleme. Ndërkohë me ardhen e Maganit, nuk është se më lanë stër Magani apo puna, por gjithsesi me ndryshimin e skemave të lojës, ndoshta dilte jashtë programit, jashtë pozicionit të tij ideal, dhe duke qenë se dilte jashtë pozicionit, ka qëndruar në pankinë. Dëllon, duke parë dhe sezonet të utës, por dhe angazhimin apo dhe paraqitjet e Fajzalit, si shikoni do më duke qenë se në fillim, si që ta Dëllonit dhe jeli me shumë buj, por që nuk është i pasqyre apo nuk e dhe ato pritëshmëri që kishte? Realisht, erdi si një goditje cilësore në mërkamë. Që se vitë nga Atalanta. Sigurisht, një futbolist i perspektives. Në fillim, domthon tregoj atë nivelin e tij, megjithatë ekipi ka pasur shumë probleme, ka pasur shumë ndryshime në stafin teknik dhe të gjithë futbollistët nuk kanë dhënë më të mirën e tyre, jo për faj të tyre, por për faj se ka pasur shumë ndryshime të cilat kanë ndikuar negativisht te skuadra. Dhe kjo ka bërë që të gjithë futbollistët në një farë mënyrë të jenë poshtë në maksimumin e tyre, poshtë nivelit mesatar që kërkohet. Pasi një sezon më parë kemi parë një ekip shkëlqyer që zhvilloi një sezon mjaft mirë me ndeshje cilësore, duke u bërë pjesë e kupave të Europës. Ishte viti i Teutës. Ky ishte një vit që e nisi keq Teuta dhe shpresojmë ta mbyllim mirë, pasi ka dhe dy ndeshje të rëndësishme, ndodhet në një pozitë ndoshta pak më komode se kundërshtarët e tjerë, ka dy ndeshje. E para është me Vllaznin të Shtunën, një ndeshje që duhet fituar pas një diskutimi, duhet dhënë gjithçka në fushë dhe sigurisht ndeshja e fundit me Laçin, por kam vështirësi që Teuta mund të mbylli varet edhe si do dalin ndeshjet e tjera, por fitore me Vllaznin në Durrës do jetë shumë e rëndësishme dhe ndoshta mund vulosi fatin e Teutës për këtë sezon. Unë nuk thash se Bangal që parë se pyetje ndryshe e adresove Adrilonit dhe unë ndryshe kisha përgjigjen time. Ideja ishte që ky është po në të njëjtin nivel, pra në sytë e mi ky nuk është se kanë dëshuar. Jo, ky është një lojtar që bën diferencën në fushën e lojës dhe kjo mua bën çudi që pse ky nuk është në fushë. Jo se ky ka ardhur në rani e sipër. Shiko, ai nuk është se edhe vetë të tha që nuk është problemi im apo i trajnerit, është thjesht ndryshimi i skemave që e penalizon. E dakord, po unë nuk thash që jo, ky ka niveli. Përmendi dhe shiko, pritshmërit ishin shumë më të lartë sa dha fusha pra, sepse erdhi si sulmues me erdhi nga Atalanta dhe ka shënuar vetëm 4 gola. Në çdo moment që ky futet në fushën e lojës, nuk është problemi se unë kam këtu. Ky nuk është as dursak as një për të bërë qepin. Ideja është që ky në moment që futet në fushë ka siguri skuadra. Edhe ky ku e mban topin vet, është i sigurt.
Gjithsesi ka kash, nuk është ka bërë se është stëvitur me lojtar, stëvitën me shkollë si Atalanta. Pra, ai nuk duhet të dhënë edhe çik më tepër mundësia që ne të kemi lojtar në mjek në erë një lojtar me kualitet të tillë. Ata janë ndërpres, kanë vënë domosdoshmë ka pasur disa ndeshje që ndoshta nuk e kanë parë angazhimin maksimal të Faisal. Ndoshta nuk e di ka qenë pak naqur ose nga shokët e skuadrës nuk ka qenë shumë i furnizuar. Ka pasur disa ndeshje që kanë vënë re një pak naqësi. Ose ndoshta pret më shumë skuadra të luajë për ndoshta pret të luajë më tepër, është një mënyrë sistem loje. Megjithatë ndalemi tek java e ardhshme që luhet të shtun me ndeshje temat e nisim duhet të nisim fakt me Vllaznien e nisim me Vllaznien të Uta ndërkohë që kemi edhe super ndeshjen në Kuksi me Skënderbeun është vërtet finalja e këtij kampionati finalja në Tonza është një ndeshje shumë e rëndësishme një ndeshje që mendoj që do vendos kampionatin Kuksi luan për dy rezultate duke qenë se favorizohen kalendari për pikët klasifikimin. Nuk mund të themi që ka një ndeshje të lehtë me luftëtarin, por për ballkun Skënderbeut në ska Partizanin. Partizanin e kemi lënë jashtë gare për arsye se dy barazimet e fundit arritura e kanë nxjerrë jashtë gare. Matematikisht është në lojë, por duhet presim që të mbasi Kuksi, të mbasi edhe Skënderbeu, pastaj të mposhti Skënderbeu në Korçë, pra është një matematikë e vështirë të realizohet. Nga ana tjetër Kuksin e shoh më të favorizuar për arsye se luan shtëpi, është i motivuar. Është ekipi vetëm që nuk ka asnjë humbje pas 34 ndeshjesh, ka bërë një sezon të mirë, ka pasur probleme sigurisht. Është një ekip që nuk është se zhvillon një lojë cilësore, por në këtë moment ata duan titullin dhe janë shumë afër. Në ndeshjen me Skënderbeun aty do të tregohet vërtet kush e meriton titullin, pasi Skënderbeu nga ana tjetër është ekipi që zhvillon lojën më të bukur në kampionatin shqiptar. E ka treguar edhe ndeshjet e fundit 7 ndeshje radhas i fitore. Se nuk është ekip që nuk është e ka shënuar as shumë sa prit. Diferenca me gola është 2 gola, mos gaboj ndërmjet ekipi Flamurtarët është në fund e ka shënuar më shumë se ekipi. Patjetër, por ka shënuar 7 gola, 7 gola me Korabin në ndeshje që Flamurtari ishte ekipi që gjithmonë të befason mënyrën se si fiton ndeshje dhe mënyrën se si humbet ndeshje. Është një ekip që gjithmonë ka probleme, diskutuan edhe pak më sipër. Por ndalemi tek kryendeshja e kësaj jave, ja vetëm 34. Kjo është ndeshja e Flamurtarit. Sigurisht që ka ekstreme, por kjo është një ndeshje që Skënderbeu nëse vërtet kërkon ta fitojë titullin dhe tregoj që është ekipi më mirë në Shqipëri, duhet të luajë për ta fituar ndeshjen. Kam përshtypjen që me futbollin që ka treguar, me formën aktuale të ekipit, nëse arrin të japin gjithë maksimumin, mund ta fitojë një ndeshje. Por nga ana tjetër është përballë Kuksi një ekip që a mjafton një ndeshje sepse shumë gjatë bën analizën. Na mjafton një ndeshje për favoritin Kuksi ndërkohë që thash Kuksi luan për rezultate. Ka cilësi që mund të mund. Sigurisht ka cilësi, zhvillon lojën bukur Shqipëria, jemi dakord për këtë. Po gjithsesi, edhe ekipi Kuksi jemi dakord që mos asnjë ndeshje. Atjetër prapë, dim si Kuksi ka fituar ndeshjen me një gol me 2-0, vuan me Korabin, vuan me Partizanin, ka vuajtur me Skënderbeun, ka fituar me një gol në fund. Pra është një ekip që shënon një gol dhe mundohet të mbrojë rezultatin. Kuksi ka një filozofi, e çem topin ke Peç, po shënon Peç, fitojmë. Në rast se Peç neutralizohet, kjo ka qenë thjesht, pasi është ekipi që kryeson tabelën. Sigurisht, po ky është plani tani. E kemi parë Alianca, kemi parë shumë gjëra në këtë kampionat. Nuk është era e parë që ndodhin. Megjithatë është me merit në krye. Tani të shohim, është një ndeshje që në rast se Kuksi e fiton me Skënderbeun tregon që meriton kampionatin. Ti mendon që ka Kuksi është në krye fal Aliancave? Po sigurisht. Me Tiranën ishin dy ndeshje, tani të gjithë e pam. Po, ja këtë që mban alarmi, nëse ke fakte burim. Faktin. Jo, dakor, po po, nëse e ke parë ndeshjen, domun kjo është. Jo, gjithsesi, ideja. Jo, tani ka drejtë drejtorin në farpike. Thoni po bëjmë bashkë këto faktet. Një Tirana Delande, kjo tjetra Deltni, ai tjetri merr telefon lojtarin e Partizanit në atë rol. Po ti e pa qenë në fund. Prit. Jo, penaltia e Skënderbeut ishte e qenë dhe ju mohuan një penallti Tiranës. Ti jemi koshien domun. Tirana është s'është favorizim? Jo. Në gjatë gjithë kampionati, po ti marrim ndeshjen me radhë, ndeshjen e fundit ishin 3 penalti pa qenë, 4 penalti mos gaboj. Ora që thonë që ky ka dhënë deklaratë sot gjithsi. Patjetër do të thotë. Ai kishte penduar në një farë mënyrë trajnerin Nes Gjoka si trajner. Pra kjo do të thotë që ndeshjet i pas ka fituar gjithsi. Të unë shohim ndeshjet e fundit. Jo, ç'është ato ndeshjet e fundit, ç'është ato ndeshja direkte. Po që ndeshja direkte. Shikoj, është i vetmi. E pa kopsitur. Tek sa, është tek sa edhe Partizani e një, domthonë ndeshën e parafundit Partizani tha do fitojë, mundim Kuksin të fitojmë titullin. Partizani në sezonin e parë tha mundim Skënderbeun të fitojmë titullin. Pra mundu nuk e fituan. Partizani ka humbur vetë kampionatin. Ka filma këto, thot kështu e bën kështu. Patjetër, patjetër. Jo, nëse nuk luan Partizani me Skënderbeun. Domosë më saktë Skënderbeun me Partizanin. Shikoj. Nëse tani ti më jep fal, duke qenë se drejtori thotë që ka
ka kompromise dhe... Jo, nuk thash që ka kompromise në këtë moment, Skënderbeu me Partizanin. E lem, më parë, në qofë se të kishim një titull që vendosësht në mjetë Kuksit dhe Skënderbeut, pra si Partizanin po e lem jashtë, duke qenë duke parë dhe kalendarin. Si më doni, Partizanin do luaj ndeshëm dhe Skënderbeut, apo do luaj për Kuksin? Po sigurisht që do luaj ndeshëm, absolutisht, nuk e vjen dyshim të. Dhe gjitha do luaj ndeshëm, por thelbi është ato që ka ndodhur, ne kemi parë... Dhe së ndodhin më? Sigurisht që mund ndodhin të ne nuk arrim ta fashë gol. Ishte pyetje drejt për drejt. Në këtë moment si është kampionati, unë po të them, Kuksi luan për dy rezultate kundër Skënderbeut. Edhe është ekipi më i favorizuar për shkak se ka dy rezultate. Nga ana tjetër Skënderbeu është ekipi që zhvillon lojën më të mirë. Është ekipi më cilësor. Dhe kjo do vërtetohet në fush. Elmira, si mendoni? E njëjta pyetje. A do luajnë ndeshën Partizani me Skënderbeun ndeshën e fundit? Unë mendoj kështu tani. Nëse Skënderbeu Naj sa unë në konceptoj dhe e kuptoj futbolin. Nëse Skënderbeu do që ta fitoj këtë titull kampion, Skënderbeu do ta fitoj. Nëse këtë titull kampion është adresuar për në Kukës, titull do shkojnë Kukës. Pse do të thushti? Skënderbeu ka një skuadrë, ka dy ndeshe tani, dy ndeshe të fundi, ka dy ndeshe me dy rivalet kryesor. Me dy rivalet kryesor. Partizani ka dalë jashtë lojën. Gjithsesi është ndoshta punë egoje. Po, punë egoje. Nuk ka egoje shumë sa duken ata apo. Tani ai do luaj me Kuksin në Skënderbeu. Driloni e tha pak më parë që nëse do t'i marrim në kompleks të dyja skuadrat në gjendjen që ato ndodhen aktualisht, pavarësisht rezultateve dhe se si kanë ardhur deri këtu, unë kam përshtypjen se skuadra e Skënderbeut është më lart si nivel si skuadër, pra skuadër më e pjekur, nëse do një rezultat edhe mund ta marrë, pra. Dhe shoh skuadra e Kuksit e shoh të motivuar këtë vitun. Më shumë se sa Skënderbeu. Skënderbeu ka një skuadër shumë të mirë, ka që të mbash muzakën në stënë rezervave është një luksi madh edhe ton. Ka ekip, që të mbash lojtarë të tjerë në stënë rezervave është një luks shumë i madh. Pra, Skënderbeu është më lart se sa Kuksi, po gjërat gërshetohen dhe ti e di shumë mirë që në fillim të kampionatit. Nëse titulli është adresuar për Kukës, ai do shkoj Kukës. Nëse Skënderbeu do të fitoj edhe për këtë vit titullin kampion, unë kam përshtypjen se do ta fitoj. Sepse kanë në tre ekip, domethënë pak në kryesues nga fillimi deri në fund, nëse është adresuar. Si? Nëse e themi që është adresuar për Kukës, pse u bë gjithë kjo? Ne do të thotë që ka pasur ndoshta edhe në një favorizim ose deri diku doli doli kampion këtë vit të bie në kategori, nuk ka logjik. Pra ai Skënderbeu luan ndeshëm deri tani. Nëse unë shoh edhe çik presidentët janë bërë çik më shumë shok se sa duhet. Cilët? Po gjithë me takën. Dhe kjo do thotë? Kjo do thotë që do ta marr kush ta marr ata të kënaqur të dy. Kam vështirë se duhet më tepër se kaq. Më se sa kaq për gjithsesi. Është pjesëmarrja në Champions, janë drejta. Janë fitoj gatë sa janë reklamë me milion euro nga drejta televizive dhe pjesëmarrje. Është një fjalë urtë popullore, ditë të vjetësh, ditë të ditë të mçepësh, nuk ditë të mos vjedhit thotë. Kta edhe ditë të vjedhin edhe ditë të fshehin. Nuk qëndro problem këtu. Dhe i ta mbaroj argumentin deri në fund se një fjalë kam. Pra, skuadra Kuksit dhe skuadra Skënderbeut kanë një ndeshje përballë njëra tjetrës dhe ndahet titulli kampion për Kuksin, jo për Skënderbeun. Nëse rezultati del në favor të Skënderbeut, pra Skënderbeu merr një fitore dhe do t'i duhet ndeshja tjetër me Partizanin, unë kam përshtypjen se Skënderbeu do ta fitojë edhe ndeshjen me Partizanin. E fiton apo e bler po e shetu ti? Jo, unë nuk do ta dal. Tani po ta bler shitin. Jo, po do nga motivimi ndosht Partizani. Po tash fal, ta ditë shesësh nuk di këta pa i bëtë dyja, këta janë dobiçar, nuk e diun atë punën e këtyre se si funksionon. Që nga federata deri tek ushtari i fundit, të diun dobishtigjet e këtyre. Po problemi mund pa flas për futboll tash. Nëse Skënderbeu do t'i duhet dy ndeshje, unë kam përshtypjen se dy ndeshje Skënderbeu i nxjerr dhe i nxjerr me dhunë dhe me cilësitet që ka dhe merr titull kampion. Nëse miqtan e kanë adresuar për Kukët, atë rruga mbaru qoftë tani si që këtë javë. E bie miqtan dhe miqtë e futbollit. Atë për ta mbyllur me Faizal, një opinion rreth kësaj që po flasim rreth titullit dhe si e shikon themi dy ndeshjet e fundit. Për këtë udhë Faizal, Kuksi gjoka kontra Skënderbeu dhe po Skënderbeu kontra Partizani. Se i në tavola il titolo, che decide l'ultima partita Skënderbeu Partizani per te la Partizani gioca per se stesso oppure gioca per Kuksi oppure lascia la partita Skënderbeu da quando hai visto qua no per me se la gioca contro lo Skënderbeu magari non lo so Kuksi vince questa domenica e Partizani contro Corabi dovrebbe vincere, magari se
Partizani sorpassa Skënderbeu, quindi c'è la lotta per il secondo posto, quindi secondo me non la lascia. A defesa që për mua atë tipi do mund vëdos në ndeshjen e Skënderbeut, pasi Kukçi do ta fitojë, do ta fitojë ndeshjen me Skënderbeun. Edhe nuk është se duhet shumë as ndihmë e Partizanit, as apo të lërimi i Skënderbeut. Ndoshta nëse fiton Kukçi, bie që Partizani del përsëri në kampion, pasi ndeshjen e pafundit ka me Korabin një rezultat të madh dhe për vendet e dytë minimumi është del në kampion. Cila është skuadra që shikon më potente Bangali në kampionatin shqiptar? Kjera skuadra ke pi forte për te? Për me lo Skënderbeu. Apo pio la skuadra con più qualità in assoluto qua. Però Kukçi è quella che ha avuto più costanza, infatti non ha mai perso, secondo me è quella che si merita il titolo. Però come qualità della squadra Skënderbeu, secondo me. Duke par qualitetet dhe organikën, Skënderbeu është më fort. Por duke par ngjarje dhe rrjedhën e kampionatit dhe duke qenë se ekipi Kukçi nuk ka humbur asnjëherë, duhet ta meritoj këtë titull. Atë me këtë opinion dhe për fjalit të Faizal do mbyllim edhe këtë puntat këtë emision. Duke falënderuar për vëmendjen dhe falënderoj njëkohësisht të ftuar që ishin në studio, rishikimin e emisionit. Natën e mirë.